Он до ткалю я мене тек бальби се дуго си дуй, тек зутри у бед гаши, си до спред пър мода я купен си мотивуас, по поте се милиони пара се ткалюй, духе ма пара сюш, че на презентиме тектила, но тоа што я влей, пър мен ветам не пик, шум твогу, нега ai deti mami, më dhe akupi se si dim dhe ti motivon të mbesë në ti generatat e reja, të tregoj një përvoj timen shumë shkurtimisht, ishte 26 djetori i vitit 2005, realizoja emision në radio dhe në safir kështë tëftuar oqë më dhe akupi pasipi. Biseduam 2-3 ditë parë se të vjen në emision dhe më dhe pjallin që dhe këtë pjesë ati emision. Dhe pritja është qëronte një shok i ti, arriti në emision, dhe e parë që pak nuk ishte, sikur herave tjerë, nuk ishte i krehur mirë, kur e nëzori palton, në brenda e parë një pijam dhe jo këmishin. Dhe me njëherë më lindi kuresh në të shoqësinë me shëndet. Dhe dola nga spitali dhe erda që të realizoj emisionin. Isha e shtimi në spital dhe kisha pa tjetër zë dhe dhash fjallin të realizim emision. Për të njësa ne mundoheshim, si generalat e rejë, flasë viti 2005, ne mundoheshim që mos të realizim tjenë një arsui, mos të realizim emision, se shumë shpesh zë javë. A në atë moment të jep një motiv tje i shëndosh, dhe ndosh ta dhvirë mërzim dhe njerë të realizosh emisionin që i bëjmë për hirtë zotit. Kusa e me lejnë nga spitalit të realizën emision dhe të këthejet sërish atje. Dhe unë e pyeta arsyen, sepse kini mund të tregoni dhe të realizohet këtë javë vetë emisionin, javën tjetër të të vinte aji. Por, tha kështu, a e din tha qenan se ti e lukum. Por jo veç lukum, ti e lukum me ara. Tha sepse ti e nëmbëtëson këtë popullatë, edhe unë du t'jem pjesë e kësa e nëmbëtësie, që të mbërësojnë popullatë. Dhe, me të vërtej, 12 ditë më vonë, edhe dashtë zotin që e morin, dashtë edhe mëzja imi ishte më e madhë, për shakë se ishte një mision me fundit e drejt për drejt, ishte pikrisht si misafirë e misionit ti. Në shenjë këti respekti, sot e kësa dite, gjë emisioni fundit i vitit, në retransmetohet për i njëti emision në radio. Allah qofti knaqën me të, dhe me gjithë ata se kontribuaj, për vetëm si hyrje, për zëtë ju bejnë të regoj se mu personalisht më ka motivu shumë që të vazhdojmë të ecim dhe të veprojmë për të mbërësua këtë shqyqenë.